mëngjes të gjithëve. Ju uroj një ditë sa më të mbarë të mbushur me pozitivitet. Sigurisht që fundjava jonë është përpara dhe jam e bindur që secili prej jush ka mbushur ato me aktivitete të ndryshme, apo kohë të kaluar me miqtë apo dhe me familjarët tuaj. Por deri atëherë ne kemi kohë për të pasur kushtuar mëngjesin tonë me lajme nga rubrika të ndryshme. Pa humbur kohë të kaloj tek një lajm shumë interesant për sa I përket rubrikës së shëndetit. Një nga rubrikat të cilat nuk mungon asnjëherë në rutinat tona të mëngjesit, por të pasur kushtuar ekuilibrin atë cilën ne duam. Nuk e di se sa prindërzve tanë ja të le të themi kanë ushqimin e tyre të preferuara, të kripurat apo të ëmblat. Por një studim I fundit ka dalë në përfundim që midis kripës së stresit ka një lidhje shumë të veçantë. Le të themi kemi disa nga ato ditët ku rutina shpeshherë na merr në situata të pakëndshme dhe situata të pahijshme. Mund të jemi të rënduar emocionalisht dhe kështu do të kemi një gjendje tepër të rëndë psikologjike. Dhe shpesh turemi ose të vrapojmë tek ato ushqimet e shpejta apo edhe tek të ëmblët apo edhe tek kripura. Shkencëtarët së fundi kanë dalë në përfundim, ashtu siç e përmenda, tek një lidhje tepër e veçantë midis tyre. Le të ndjehemi së rreti në vazhdim dhe të informohemi për këto. Gjuha e njeriu të shumë e ndjeshme ndaj shijeve të cilat përcaktojnë nepsin ndaj ushqimeve të saktuara. Shija e kripur mund të mos ketë përfitime të mëdha, por nxit dëshira dhe neps të paparë. E gjithë kjo dëshirë për të kripurat kanë nxitur shumë pikpyetje në mesin e ekspertëve, sipas të cilëve ka një lidhje të fortë mes kripës, depresionit dhe stresit. Kripa dhe depresioni. Një studim I publikuar zbuloi se sodiumi përbërësi kryesor I kripës ndihmon në shuarjen e depresionit. Kjo nuk do të thotë të rrisni sasinë e kripës, por mundohuni ta zëvendësoni me erëza pikante e të tjerë. Kripa është armik I tensionit të lartë, sëmundjeve të veshkave e të tjerë, ndaj kujdes nëse vuani nga sëmundje të tilla. Meshkujt dhe gratë në depresion janë më të prirur të hanë më shumë ushqime me kripë. Kjo lidhje me studijave nuk nënkupton se sasia e ulët e kripës shkakton depresion, por në psikologjinë e njeriu diçka që të bën të ndihesh mirë kthehet në rutinë. Kripa dhe stresi. Një studim I Izraelit sugjeron se njerëzit janë të prirur të hanë gjërat e kripura sepse I bën të ndihen më mirë. Ata thonë se një sasi e vogël bajamësh apo kikirikësh me kripë mund t'ju ndihmojë të jeni më të qetë, më pak të stresuar. Sipas tyre, ushqimet e kripura ndikojnë në nivelet e oksitocinës, hormonit të kënaqësisë dhe qetësisë. Sidoqoftë, kjo nuk do të thotë që kur jeni të stresuar të hani sasi të mëdha ushqimesh të kripura. Kjo mund të ketë një ndikim negativ tek peshat trupore dhe sëmundjet e lartë përmendura. Për të garantuar një sasi të shëndetshme të kripës në vetë patatinave të dëmshme, ju mund të konsumoni arrorë të kripur. Ato janë të pasur me yndyrna të shëndetshme, por edhe këto me sasi të tepruar. Një grusht arrorë janë mjaftueshëm. Një alternativë tjetër është që të konsumoni kastravec, karrota, domate dhe të kriposurat lehtë. Sasia ditore e rekomanduar e sodiumit është më pak se 2300 mg në ditë. Nga I sërti shpresoj që këto këshillat ju kanë mbledhur për ditën tuaj të vazhdim apo dhe të keni një jetë tepër aktive për sa I përket kripës apo edhe gjendjes emocionale në të cilën ju mund të keni. Siguroni që gjithmonë shportën tuaj ta keni të mbushur me gjithçka që ju duhet për të pasur ekuilibrin ditor apo edhe ushqimor në fund të ditës. Do të kalojmë tek një lajm shumë interesant nga rubrika e teknologjisë. Shpesh kemi dëgjuar për pajisjen teknologjike Alexa, e cila le të themi ka shpërtuar disi nga problemet e tona familjare, por jo vetëm. Së fundmi shkencëtarët kanë dalë në disa përfundime për sa I përket kësaj të fundit, ku kanë shtuar disa opsione, por kanë vënë edhe në le të themi në aktivitet fizik edhe fëmijët tuaj, duke I bërë kështu të shtojnë një opsion tjetër që fëmijët të kryejnë punën e shtëpisë. Le të ndjekim materialin në vazhdim. Amazon do të shtojë një shërbim të ri në asistentën virtuale Alexa, e cila sapo të dëgjoj shumën e ndezjes se një konsule nga fëmijët do t'i tregojë atyre listën e punëve të shtëpisë që duhet të bëjnë. Kjo lëvizje është pjesë e një serie masash të ndërmarra nga Amazon, të cilët dëshirojnë që Alexa të jetë më tepër pasive, pra të punojë më tepër automatikisht pa ndërhyrjen e njerëzve. Zëvendës presidenti I Visionit tha se kompania kërkon që Alexa të jetë sa më tepër automatike dhe të bëjë njerëzit që të drejtohen më pak asaj. Ndër shërbimet e reja që po ecin në këtë drejtim janë dhe passive sounds, të krijuar janë nga fajlet audio që njerëzit regjistrojnë në shtëpitë e tyre. Le të themi se ju jeni një prind dhe dëshironi që fëmia juaj të bëjë punët e tij të shtëpisë. Ju mund të trajnoni Alexa-n për të dëgjuar zhurmën e Xbox, që po ndizet dhe më pas të bëni një eco show të shfaqësh më një herë listën e punëve të shtëpisë që ato duhet të bëjnë.
Në të ardhmen mjaft të afërme, pajiset apo shërbimet nga të cilat ne varemi do të bëhen më proaktive, tha ai. Gjatë viteve të fundit Amazon ka filluar të ndërtojë një sekuencë tyre që lidhen me Alexa-n dhe me pajiset e tjera smart që përdoruesit kanë. Prapër mes këtij shërbimi, Alexa do të bëjë të mundur që sa herë të dëgjojë një fëmijë duke qartë të luajë një muzikë qetësuese, të fik dritat kur nuk ka lëvizje ose të vërejë prezencën e një pakuje në kamera. Shumë prej prindërve do të jenë mjaft të kënaqshëm nga ky studim i fundit, kështu që fëmijët tuaj nuk do të kenë kohën e mjaftueshme për të qëndruar në aparatet celulare, por të qëndrojnë duke bërë punën të shtëpisë, duke kujdesur për të. Do të dija edhe mendimin tuaj përse e përket lajmeve tona të cilat japim çdo mëngjes. Ju ftoj të na shkruani në rrjetin ton social Facebook dhe Instagram. Gjithashtu ju ftoj të na ndiqni në kanalin ton zyrtar Egnatia News. Do të kalojmë tek rubrika e showbizit, një rubrikë mjaft e pëlqyer edhe nga ju. Po të fjalë pikërisht për jetën e Tupac Shakur dhe e gjithë trashëgimia e tij është vendosur një objektiv. Ju ftoj që të ndjekim sërish në vazhdim. Tekstet e shkruara me dorë të Tupac Shakur nga këngët klasike si California Love dhe Dear Mama së bashku me galeri që i bën homazh nënës së tij të ndjerë janë ndër karakteristikat e një ekspozite masive turistike muzeale që do të mbahet në 21 janar në Los Angeles. Sipas mediave të huaja, ekspozita përshkruhet si një eksperiencë muzeale plotësisht zhytëse që provokon mendime që eksplorojnë jetën dhe trashëgiminë e reperit të ndjerë. Shakur është një nga figurat më aktive të hip-hopit, i cili vdiq në 1996 nga plagët me armëzjarri. Ai ishte 25 vjeç. Ekspozita pritet të kalojë 6 muaj në Los Angeles me shpresën për të vizituar qytete të tjera. Ka mira copa letre të shkruara me dorë që janë gjithçka nga tekstet e tij dhe deri te këngët e poezit më të dashura për publikun. Shumë prej objekteve të tij, të cilat nuk janë parkur më parë, do të ekspozohen në këtë ekspozitë. Ekspozita do të shfaqë muzikën, poezinë, veshjet, udhëtimet dhe aktivizimet desente të tjera të Shakurit. Një nga galeritë do t'i kushtohet nënës së tij të ndjerë, ish panterës së zezë që frymëzoi punën e djalit të saj. Ajo vdiq në vitin 2016. Tupac jetoi dhe lëvizit me shpejtësinë krijuese revolucionare, të nxitur nga pasioni i patrembur i një komete. Të ishte ndryshe ku tekstet e ti janë shumë të njohur nga publiku. Kemi ardhur pikërisht edhe tek tema e ditës së sotme. Stila e veshjes karakterizohet nga shumë anë pozitive dhe nga shumë anë negative, ashtu siç e kemi përmendur në emisionet para ardhëse. Por shpesh kemi një gjendje të ngarkuar emocionalisht apo edhe të rënduar nga ditët në të cilat ne mund të kalojmë. Shpesh kjo na shkakton dhimbje të kokës. Po pse ndodhin këto dhimbje të kokës gjatë stinës së veshjes? Nuk e di se sa prindjek zvetan kam pyetur veten se pse shtohen dhimbjet e kokës gjatë stinës së veshjes. Për më tepër, unë ju ftoj të ndjekim materialin në vazhdim. Ky nuk është thjesht një perceptim, sepse shkencëtarët pohojnë që ka disa arsye përse dhimbjet e kokës bëhen më të forta në vjesht. Njerëzit që vuajnë rregullisht nga dhimbjet e kokës apo migrena e din mjaft mirë rolin ushqyerjes apo stresit në frekuencën dhe ashpërsinë e tyre. Një faktor tjetër shpesh e nashkaluar është ndryshimi i stinës. Shumë njerëz thonë se me ardhin e vjeshtës dhimbjet e kokës bëhen më të shpeshta dhe më të forta. Ky nuk është thjesht një perceptim, sepse shkencëtarët pohojnë që ka disa arsye përse dhimbjet e kokës bëhen më të forta në vjesht. Prania e alergjenëve në ajër. Ata janë ndër një nga shkaktarët më të përhapur të migrenës dhe dhimbjeve të kokës. Në vjesht, ka alergjenë të caktuar në ajër që ndikojnë në sasinë e histamës në trup, e cila në vetvete shkakton inflamacion në sinuse dhe nxit dhimbjen e kokës. Për këtë arsye, ekspertët këshillojnë që ajri i shtëpisë të jetë më i pastër dhe ndërrisa të jenë të pastra dhe të një materiali që lejon qarkullimin e ajrit. Ndryshimet në ciklin e dritës. Dhimbjet e kokës mund të jenë më të shpeshta në vjesht për shkak të shkurtimit të ditës dhe ndryshimeve në rutinën e gjumit. Për këtë arsye është shumë e rëndësishme që të zbatoni një rutinë shumë të përpik gjumi pavarësisht mungesës së dritës apo të zjatjes së errësirës. Faktorët e tjerë nxitës të dhimbjeve të kokës mund të jenë veç dritës dy faktorët e tjerë nxitës janë presioni i ajrit, lagështia dhe luhati i temperaturës. Ndryshimet e motit mund të gjithashtu të përfshijnë ekuilibrat e substancave kimike në tru,
përfshirë serotinën, gjë që nxit shfaqjen e migrenës. Monitorimi I ndryshimeve të motit dhe shmangia shkaktarëve sa më shumë që të jetë mundur është këshilla e parë që japin ekspertët. Sipas tyre, njerëzit e predispozuar të përjetojnë dhimbje të tilla duhet të marrin ilaç në shenjat e para të dhimbjes. Një stil I shëndetshëm jetese, pra me ushqyerje të rregullt e të pasur me vitamina, minerale antioksidantë, pirja ujit, aktiviteti fizik dhe gjumi I mirë janë faktorët që ndihmojnë në lehtësimin e këtyre dhimbjeve. Që të ruani të gjitha këshillat e lartë përmendura në mënyrë që dhimbja e kokës t'ju paksohet dhe të ketë një zvoglim dhe për të masë në mbarvajtjen tuaj. Në fakt, doja të ndija edhe mendimin tuaj përsa I përket temës së ditës së sotme. Sa për jush janë të ankuar nga dhimbja e kokës apo kanë edhe problematika të tilla? Ju ftoj që të na shkruani në rrjetet tonë sociale Facebook dhe Instagram. Dhe kështu kemi ardhur edhe në fund të emisionit të ditës së sotme. Duke uruar një fundjavë sa më të bukur bashkë në pafshim.